Ciao. Ciao.
Bravo! Gol, gol, Bertini, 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 gol, gol. Vai, amor! Bravo, bravo! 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 Familia, mieli tylko troszkę. Ja mi A kawaj fig to moja cifra. Kom? Brokko. Bo mi jest. O, najpierw portan. Амелия, Лёлышка, это... Браво, браво! Что твой человек? Что твой человек? Не что, что ролом. Что я хочу? Что твой человек? Нахуй. Thank you.
Super all our moments. Siflen tam aşağı çekeni tuş bir yapar. Yok, kodu diyor, rezultatı sigur. Siflen. Bravo, bravo, bravo. Bravo, yeah. Është mbyllur pjesa më e ndeshjes së ndeshjes për UEFA Euro League. Krasnia ohu në 2002, vetëm Zipru, Kishinja, Moldavi, 1. Kemi një shpresë për kualifikimin, si shpresojmë që të vazhdojmë të pushtojmë një kjerë shkodran, ashtu si shpër në pjesën e parë. Yeah.